Ju përshëndesim në emisionin në Box to Box, do të flasim ditën e sotme për pronat. Në pjesën e parë do ndalemi tek problemet kartografike. Më pas në pjesën e dytë do të diskutojmë mbi procedurat e kalimit të pronësisë në rastin kur nuk ka testament, ndërsa në pjesën e tretë do të evidentojmë le të themi 10 zonat e kryeqytetit të cilat kanë apo ofrojnë çmime më të lira, më pak të kushtueshme në raport me pjesën tjetër. Dua t'ju uroj mirëseardhje në këtë pjesë të parë zotit Romeo Nazarko, geodet. Zoti Nazarko, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Në fakt, unë evidentova sa i konë problematikas që kemi lidhur me hartat. Një pjesë për tyre mungoj, një pjesë tjetër janë grisur. Sa prezente është kjo problematik? Pra, ju e vëreni pa diskutim në punën tuaj të përditshme. Sa prezente është? Pra, në çmas ju evidentoni si një problem që duhet adresuar, duhet marrë zgjidhje? Në lidhje me këtë temë, kjo është një problematik po thuajse 20 vjeçare që e ndjek vendin ton dhe është marrë përsipër nga gjitha qeverit që do ta përmirësojnë dhe rregullojnë domethënë këtë problem. Problem që është nisur, por asnjëherë s'ka gjetur një zgjidhje për shkak të burimeve njerëzore që administrata ka. Domethënë të gjithë mendojnë që do rregullojnë pjesën e artografike, por pjesa artografike kërkon dhe artograf në administratën shtetërore. Gjë që gjithmonë historikisht këtë vend, këtë pozicion pune e kanë përfaqësuar ose e kanë plotësuar me profesione të tjera që janë agronom, inxhinier të fushave ndryshme, hidroteknik, elektrik, çdo lloj fushe, domethënë për shkak të vakancave që ka pasur shteti për të punësuar militantë të tyre në fort në administratë shtetërore e kanë plotësuar në këtë pjesë. Pra e shihni si, le të themi, pasojë drejt për drejtë e mungesës së burimeve njerëzore, faktin që sot nuk kemi edhe një sistem të unifikuar është, karta? Po, është pasojë e burimeve njerëzore në administratën shtetore. Sepse, e them të, po? Deri në vitin 2007, Shqipëria vërtet kishte mungesë të theksuar të materialit kartografik, por në vitin 2007 u bë fotografimi ajror i gjithë territorit shqiptar, ku umbulua gjithë territorit shqiptar me fotografime ajror, mbi të cilat mund të gjeneroheshin harta të saksisë të lartë, jo vetëm për qëllime kadastrale, por dhe për qëllime më të inxhinierike, dhe mendohet që me këto fotografime ajror do t'i jepej zgjidhje problemit të artografisë për kadastrën. Jo vetëm që nuk u dha zgjidhje, por u përkeqësua më shumë për shkak dhe të rritjes dhe zhvillimit të madh që pati vendi në ndërtim. Për shkak të numrit pallatave filluan të rriteshin mbas viteve 2005 dhe në vazhdim, këto sollën pasoja pasaj interesat e mëdha në ASHK, sollën pasoja të degenerimit dhe të aty pak materiali artografik që ndodhej në ASHK. Pra edhe artografimi, apo le të themi ajo fotografia e bërë në 2007 nuk shërbeu, duke qenë se nuk ishte e ajurnuar, nuk ishte e përditësuar dhe nuk përmbante një informacion aktual, le të themi, të territorit sot. Fotografimi ajror i 2007 si jepte zgjidhje përfundimtare, paktën me saksinë që ai ofronte, jepte zgjidhje përfundimtare hartave për qëllime kadastrale. Në vitin 2015 u ri bë dhe një fotografimi ajror përsëri për gjithë territorin shqiptar dhe kjo e përmirësonte akoma më mirë. Mbas vitit 2013 qeveria mori një vendim që të gjitha institucionet shtetërore, pa përjashtim që janë shumë, nuk është se me harta punon ATP-ja, ASHK-ja, ARSH-ja, që autoriteti rrugor, agjencitë turistike, Ministria e Turizmit, e Monumentet e Kulturës, domethënë të gjitha institucionet shtetërore punojnë mbi hartës se në fund fare çdo gjë do një vendodhje. Patjetër. Dhe për të rregulluar këtë ngërç që në Shqipëri punohet me sisteme të ndryshme koordinativ dhe me harta të ndryshme në institucione të ndryshme, Shqipëria mori një vendim mbas viteve 2013 që do përdorej sistemi koordinativ KRGSH. I cili i atribuoi si detyrë për ta ndjekur të proces autoritetit shtetëror të për geoinformacion. Shkurtimisht ASIG. Dhe gjitha institucionet do punonin mbi bazën e këtij sistemi dhe do hidhin gjithë informacionin do ta hidhin në këtë gjeoportal. Mbas atij viti u bë pak lëvizje dhe pasaj ngeli prap standby, të gjitha institucionet vazhdojnë me atë, domethënë shkon një drejtor, merr përsipër dhe ndjek sistemin e vet që dhe jemi sot më keq se ç'kemi qenë për faktin se ne vërtet kishim një material artografik të trashëguar nga sistemi para viteve 90,
Por, ky material, për shkak të 20 vjetëve që përdoret në përzyra dhe në përtavolina, ky është degraduar dhe për para 10 vjetëve kishte pasuri që binin në sipërfaqe të grisur, tani kemi, nuk kemi pasuri, po kemi zona të tëra që bien mbi sipërfaqe të grisura që e ka përkeqësuar shumë situatën. Pra kemi zona të cilat nuk kanë nuk janë të pasuruara në hartë apo harta për ato zona janë të grisura dhe jo në gjendje optimale. Që kanë të pasuruara po për shkak të përdorimit, ato janë grisur dhe kanë aktualisht tani njerëzit vinë vërtet sepse kanë të pamundur për të marrë një material hartografik bashkëngjitur dokumentit pronësisë. E qartë. Ku është më evidente kjo si problematik? Pra e keni informacionin pra në cilat qarë që janë le të themi që preken drejt për së drejti nga kjo problematik dhe që kanë zona në cilat nuk ka apo hartat janë të dëmtuara? Për sa i përket materialit hartografik. Po. Për sa i përket pozicionimit, ajo është në gjithë territorin shqiptar, për arsye sepse ne kemi konvertuar ta hartat e shkallëve 1-2500 nga një sistem 1-5000. Po kjo ka qenë në gjithë territorin shqiptar dhe gabimi dhe problematika është në gjithë territorin shqiptar. Pasaj, përsa i përket pjesës dëmtuar dhe të grisur, janë hartat ku zona e zhvillimit ka qenë më e madhe. Ka filluar me zonën e autostradës Tiran-Durrës, komunën Kashar, ku filloi ndërtimi, fluksi i ndërtimit, dhe filloi përsëri pasaj me Farkën, Linzën, domethënë fshatrat ose zonat rreth kryeqytetit. Ku dhe zhvillimi i ndërtimeve ishte i madh dhe ato përdoreshin për shkak të përdorimit dëmtoheshin. Mendoni se ka qenë qëllim pra dëmtimi i këtyre hartave? Jo, dëmtimi s'ka qenë me qëllim, por ato duhet të ajornohen herë pas here sepse ato ishin proces dinamik, një proces i cili në momentin që dëmtohet një planshet me urdhër të drejtorit të zbret nga arkiva një planshet e re dhe përmirësohet dhe rregullohet. Këto procese nuk janë ndjekur dhe mos ndjekja e këtyre proceseve ka sjellë një situatë që tani aktualisht është kaotike. E konsideroni të tillë kaotike? Jo. Çfarë pasoja sjell? Pasoja sjell, për shembull, për shkak të këtyre artrave kemi me dhjetra me qindra procese gjyqësore që kemi në përgjykatat e vendit. Në momentin e saksimit të materialit kartografik, me dhjetra qindra procese gjyqësore bien. Ja ky është një interes shumë i madh për publikun. Domethënë, s'kam pse të drejtohen fare gjykatës për saksimin e kufive, sepse e kryen këtë proces institucioni. Në këtë rast ka qenë debati dhe diskutimi. Debati me grupin ton të interesit ka qenë që ky është një proces si në çdo vend të rajonit. Të mos marrim shembull Suedi, Francë, Bruksel, por të marrim Maqedoninë e Veriut, Kosovën, vendet tona të rajonit dhe si duhet të jetë është që ky është një shërbim që e operon privati. Për faktin se teknologjia për të e matjeve është një teknologji e shtrenjtë, kështu që shteti nuk ka interes dhe këtë shërbim e ofron privati. Pra ju e shikoni si pjesë të zgjidhjes këtë shërbim le të themi duke ja besuar një kompanie private? Jo një kompanie private, duke ja besuar privatit, sepse në vendet demokratike është privati që kryen shërbimin, shteti e kontrollon. Se për këtë punë licencohen dhe regjistrohen pranë organeve tatimore dhe studiot kompani private për të kryer shërbimin. Por këtu po ndodh që e filloi këtë ish drejtori i AŠK-s Artan Lama e filloi duke marrë këtë si shërbim dhe duke u bërë një pengesë për zhvillimin, duke marrë si një shërbim të shtetit dhe kjo u bë e qëllimshme për të punuar të gjitha ata punonjësit të shtetit bërë dhe aktivitet privat. Që do të thotë? Ata paguhen nga shteti, marrin dhe ndërkohë paralelisht ofrojnë edhe një shërbim privat. Me teknologjinë e shtetit, me fotokopje, printra të shtetit dhe privatin e kanë nxjerrë jashtë loje. Duke qenë se privatin e jashtë loje, si gjithë profesionet tjera janë larguar nga vendi. Dhe kjo sjell këtë përkeqësim të gjithë procesit. Ka një tjetër fakt që drejtorit apo agjencit më të rëndësishme të pronave, konkretisht Agjencia e Trajtimit të Pronave, Agjencia e Kadastrës dhe Drejtoria e Kthyeve, aktualisht operojnë me tri sisteme të ndryshme hartografike. E shton kjo rrezikun për krijimin e mbivendosjeve të tjera dhe asaj që ju përmendët pra konflikteve të pronësisë që dashur pasaj duhet patjetër të përfundojnë pra në kushtet aktuale, do duhet përfundojnë në dyert e gjykatave. Ashtu si që theksova, të gjitha institucionat që punojnë jashtë sistemit koordinativ KRGSH quhet, Korniza Referuese Gjeodezike Shqiptare, të gjitha të janë në kundërshtim flagrant me ligjin. Sepse në bazë vitit 2013 ka një vendim qeverie ku të gjithë inxhinierët e gjithë këtyre institucioneve
duhet të punojnë me këtë sistem koordinativ. Produkti artografik është, fotografimi aeror i vitit 2015 është në këtë sistem. Dhe çdo produkt që do gjenerohet, plan vendose që ose plan rilevimi që shoqëron dokumentin pronësisë duhet të jetë në këtë sistem, sistem koordinativ KRGSH. Nuk e zbatojnë, nuk e zbatojnë, ta shpjegova shqip për publikun që duke qenë se institucionet ta i kanë mbushur me profesionistë të ndryshëm. Ta thash, agronom, hidroteknik, me shkollë, pa shkollë, me diplom, pa diplom, i kanë mbushur dhe gjenerojnë produkte që sillin pasoja pasaj shoqërojnë një titull me një produkt që nuk përputhet me njëri tjetrin. Në momentin që shkon në ASHK, ajo krijon përplasje dhe nuk edhe të tila ka plot, pra, që janë krijuar përplasje, mbi vendosje, për të dhe konflikte pronësie, pra, si rezultat i këtyre pasojërimeve hartografike, le temi që në jo pak raste, jo vetëm krijohen mbi vendosje, por nuk ka edhe, le temi, saktësimi me ato që rezulton në teren, pra. Janë shpesher të pasakta dhe nuk janë realisht, nuk pasyroj realitetin. Që është në teren. Por ju e përmendët që nuk është vetëm çështje e burimeve njerëzore, por është edhe çështje e kostove të larta. Kostot e larta janë është teknologjia e matjes. Domthonë sot përdoret Total Station, GPS, dron për të krijuar matje dhe rilevime të ndryshme. Në varësi të sipërfaqes që ti mat, do përdorësh atë teknologji. Por ajo që desha të sqaroja në fazën e parë, vetëm një ndërhyrje të vogël. Në fazën e parë Agjencia Kadastrës gjatë procesit të formalizimit të ndërtimeve pa leje, kreu edhe matje në terren. Nuk ishin sepse a ishte një proces shumë i rëndësishëm dhe u tha që do ishte një proces që do të bënte të mundur edhe konfigurimin le të themi të territorit në këto harta. Çfarë ndodhi me këtë proces nga kadastri? Është një veprim i padrejtë që kryen ASHK-ja në teren. ASHK-ja ka për detyrë të kontrollojë në zyrë materialin artografik që përgatit një inxhinier privat. Pra nuk ka qenë kompetencë, nuk duhet të ishte kompetenca këtë. Ligjërisht nuk e ka këtë kompetencë. E kanë marrë, thash, në momentin kur filloi lëvizja e veta me ligjin e ri të kadastrës drejtori ASHK-s, ish drejtori ASHK-s, por është një shërbim që e mori dhe do t'i kthejë në një bumerang sepse nuk ka burime njerëzore për të kryer këtë shërbim. Dhe tani e kanë kthyer në një aktivitet privat, fillojnë dhe masin pasuritë e miqve të tyre në bazë të ndryrjeve. Desha sqaroja këtë pjesë që patjetër. Mbivendosje, sepse përdoret shumë termi mbivendosje, nuk ka shumë mbivendosje Shqipëria. Shqipëria ka keq vendosje. Por ta sqaruar? Do më thënë, për shkak të këtyre produkteve që dalin nga institucionet ndryshme me format të ndryshëm, kanë krijuar keqme vendosje dhe kur shkojnë ke institucioni i cili është fundori, që është ASHK-ja, që registron një vendim gjukatë, registron një vendim komisioni, registron një vendim bashkije, kur shkojnë të gjitha këto produkte me formatet ndryshme dhe me sisteme ndryshme, ke stacioni fundor, krijohet kjo keq vendosje, që për mua është keq vendosje, nuk është mbi vendosje. Në qoftë se këta do përdorin të njëjtin standard të miratuar, siç është miratuar me vendim qeverie, dhe do ky produkt do dalë nga profesionist inxhinier, ti je i sigurt që Shqipëria do më mund të jetë shteti që ka më pak mbivendosje. Pra, për ta konkluduar dhe për ta qartësuar edhe një herë, cila do të ishte zgjedhja në raste të tilla, pra në raste të keqvendosjes dhe në situatën aktuale ku jemi? Zgjedhja është zbatimi me korreksi ligjeve, këta i miratojnë ligjet dhe nuk i zbatojnë po vetë ligjet. Domethënë miraton qeveria miraton. Kjo është çështje vjetër e Shqipërisë. Kjo një, e dyta, shërbimin duhet t'ia delegoj privatit, sepse privatit në momentin që do të delegosh shërbimin, do t'i delegosh dhe përgjegjësinë. Në momentin që ti ke kryer një produkt të parregullt, shumë bukur Bashkia Tirana i kërkon inxhinierëve, i kërkon një siguracion. Ne shkojmë pranë një kompanie sigurimi dhe sigurojmë produktin ton. Në qoftë se kryejmë një produkt të parregullt, kompania e sigurimit i paguan dëmin qytetarit. Këti i kërkojnë të gjitha dokumentet dhe kur vjen momenti i produktit, e kryejmë punonjësit e bashkisë, punonjësit e ASHK-s, punonjësit e ARSH-s, domethënë të gjitha. Po në raste të tilla kthehet sërish në pikën zero procesi, pra në rastet kur në ato pikën fundore që ju konstatuat, kur shkon edhe evidentohet le themi, apo del në pa fakti që ka keq vendosje, kthehet sërish në pikën fillestare procesi? Këtu fillon konflikti, këtu fillon problemi. Pasaj këtu fillon edhe korrupsioni. Në momentin që ti shkon në procesin përfundimtar dhe ti ke bërë quar një produkt pjesërisht të plot,
punojnë si ati institucioni, ose të vendosë tarifën e bakshishit, bakshishit quaj po të gjobës, ose të shkojë drejt u gjykatës për të bërë korrigjimin dhe saksimin e këtij produkti që ti ke marrë. Dhe pasaj që të shkosh të ndjekësh gjithë procedurën e gjykatës që vazhdon në vite. Është ka kosto, është edhe një kohë. Pra, në pjesën tjetër që është pjesa e ka një mori problemesh të tjera, por zoti Nazarko i keni adresuar këto si shqetësime dhe për ta mbyllur me këtë? Edhe njëherë se i keni adresuar këto si shqetësime? Të gjitha janë adresuar në të gjitha institucionet, sepse një ndër institucionet shumë të rëndësishme që domun ka impakt edhe në këtë pjesë është edhe sektori i licencimit pranë Ministrisë së Infrastrukturës, e cila licencon profesionistë të ndryshëm, mundësisht dhe pensionistë, licencon pensionistë me licenca të cilat ata nuk i përdorin, por i lëshojnë me qëra personave dhe kompanive ndryshme. Dhe këshkryuar një shtëmruar gjithë procesi që nga lartë poshtë. I kemi adresuar, i kemi adresuar pran Ministrisë së Linjës, i kemi adresuar pran Kryeministrisë, pran institucionet përkatëse, por nuk gjen mbështetje për të thënë shqip-shqip nuk gjen mbështetje sepse bie gjithë sistemi. Që do të thotë, në momentin që do rregullosh pjesën ortografike, do dalin noter, avokat, jurist, të gjithë pa punë sepse nuk ka pse duhen në momentin që kemi një produkt sa. E qartë. Zoti Nazarko, unë ju falenderoj, kënaqësi që ishit me ne në emision. Diskutuam në këtë pjesë të parë mbi problemet hartografike, ndërkohë shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi në pjesën e dytë për të diskutuar mbi kalimin e pronësisë.